Quast Radio Maris dhe jo shikues të Radio Maris. Sot po flasim për Don Gjergjin Gashin, cili 2016 në rrëjë jetë. Sot është 8 vjetori që nuk është me ne. Për këtë arsye që nuk është me ne, që 8 vjet e kemi përgatitur një ligjërat me jetën dhe veprën e këtij meshtari të mrekullueshëm të Kishës Katolike të Kosovës. Ligjëratën e kemi nda në 4 pjesë. Pjesa parë është Don Gjergji Gashi profili, Don Gjergji Gashi jeta, Don Gjergji dhe Nën Tereza, tema doktoraturës martirë shqiptan nga Karadako në diocezën Shkop-Prizren 1846-1848 dhe dy fjalë mbi të. Don Gjergji Gashi ka qenë një profil, një preft meshtar i përshpirëshëm dhe modest, si dhe një historian shqiptar i shquar, i cili u specializua në klimin e historisë kishtare shqiptare. Ka punuar në fushët të ndryshme të historisë dhe të kulturës, duke shkruar dhe botuar punime, studime të ndryshme. Me punimet e tija ka dhënë një kontribut dhe me thënës në studimin dhe në shpjegimin e historisë shqiptare. Kontributi Dr. Gjergjit Gashi është shumë i rëndësishëm për historiografien shqiptare, pasi ai ka mundur të realizoj një analizë të thelluar në të qartë bi periudën të ndryshme historike të historisë së kombit shqiptar në përgjithësi. Gjergji Gashi se pari ka qenë preft katolik shqiptar dhe se dyti ka qenë historian që qysh në moshën e të re pati një aftësi të rralt për të lexuar dhe për të mësuar. Shumë shpejt në jetën shfaqi një interes të thellë për historien dhe për kulturën shqiptare. Gjatë jetës së tij si preft, Gjergji Gashi shërbej besnikërisht komunitetit të cilët u besuan, ndërkohë punoi me zel për ruajtjen dhe promovimin e kulturës e identitetit shqiptar përmes studimeve të historisë dhe përcjelljes së saj tek prezat e ri. Ai ishte një mbrojtës i pasionit, i trashëgimisë së lashtë dhe i pasurisë kulturore të Kosovës dhe të Shqipërisë, duke u angazhuar dukshëm në iniciativa të ndryshme në vlerat e krishterimit dhe të trashëgimisë kulturës të kombit shqiptar. Si historian, veprat e Gjergjit Gashit janë njohur dhe vlerësuar për analizat e thella dhe të saktësishme historike të fakteve që lidhin me historinë e Shqipërisë, shkrimet dhe analizat që tije kanë lënë gjurmë të mëdha në fushat e studimeve historike, duke ndihmuar që skenca historike të mundësoj një rikthim të vlerësimi dokumentesh në trashëgimin historike të kombit shqiptar. Ai vlerëson të jetë një shembol frymëzues në rolin e ti si meshtar, si preft, si udhëtësar shpirtëror, si edukator, si gjykatës i kishës, si shoqëros dhe ndjekës i shënënës Tereze, si një profesor dhe akademik, si një ndim, si një shkrimtar i patriot i mirë, si një martir i respektuar i përkushtuar, duke qenë model më i duhur, por dhe më i bukur në të cilën duket të ndjekin sot brezat e ri. Kudo
ku shërben ajla pas kujtimit të dashura, e shgjurme të pashlyshme në shpirtin dhe në zemrën e besimtarve, duke u dalluar në një mjerë të Zotit, urat si njeri Zotit i uratës mendimi dhe i përshpirtrijes së kishës katolike dhe të popullit shqiptar. Dom Gjergjergji Gashi Jeta. Dom Gjergjergji Gashi lindi me 1 maj të vitit 1948 në Stublën e Epërme në Kosovë. Shkollën fillore e kreu në Stublë dhe Viti dhe në Zhegër. Shkollën e mesme kreu në seminarin Paulinum të Suboticës në vitin 1963 deri në vitin 1967. I peshkvi i atëhershëm i Shkupit dhe Prizrenit, doktor Smiljan Çekada, pas maturës e dërguar, dërgoj Gjergjin në Rom për të studiur teologjien, duke qëndru në institutin të kongregatës për përhapjen e fes, a i studoj filozofi dhe në Universitetin Urbaniam, ku edhe në vitin 1970 mori titullin licenciatit për filozofi në veprën bot kuptimi i personit njerëzor në Luiç Stefanini. Vazhdoj studimet teologjike, por para përkthimit, përfundimit të tyre u kthye në shërbimin ushtarak në Maribor në Sloveni në ish Jugoslavi. Pasi kreu u shërbimin ushtarak u kthye në Rom, ku dhe u diplomua në teologji në vitin 1974. Pas Dom Gjergjergji Gashi u shugurua me shtar me 10 kusht e vitit 1974 në familjen e tij të lindjes në të Stublës. Si prefti i ri dhe me ndihmës në disa familje të diocezës Shkop-Prizren. Më pas shërbeu si kapelan në Pej nga vitin 1975 deri në vitin 1976, si kapelan në Shkop dhe si notori gjykatës kishtare në ordinariatin e Ipeshnijës në Shkop 1976-1977. Matej shërbeu përsëri si kapelan në Pej nga vitin 1677 deri në vitin 1680, ku pas vdekjes së shën Dom Rocco Matei, në vitin 1980 e mbroket administrator i familjes së Pejës. I peshkvi i ri doktor Joakim Kerbut i amundsoi Dom Gjergjit vazhdimisht e studimeve të në propagandë në vitin 1981, duke i kryer kështu edhe mundësien për të përfunduar kërkimet historike dhe teologjike mbi martirë shqiptar, të cilët i kishte nisur qysh nga ditët e seminarit. Pas si u diplomua në teologjin me tematikën mbi dëshmorët e Stublës dhe provimet e nevojshme për doktoraturën, të cilën e përfundoi me sukses, duke filluar kështu edhe fituar kështu edhe gradën e fundit akademike. Tema e doktoraturës së tij titullohej Martir Shqiptar nga Karadaku në diocezën Shkop-Prizren në vitin 1846 deri në vitin 1848. A i rëfen mbrojtjen e sajmen në 11 shtator të vitit 1981. Pran fakultetit teologjik në Universitetin Papunor Urbaniana në Rom, kardinali Rossi, që shërbente si kreu i kongregatës për përhapjen e besimit dhe propaganda fide, që tashmë quhet kongregata për urgjëllëzimin e popujve, ishte mes shumë dëgjuesve në salën e universitetit
ndërsa Papa John Paul II e kërkoi temën e doktoraturës dhe e lexoi temën e doktoraturës të Gjergjit Gashit. Tema e doktoraturës i ka përminimi faqe, na po e përcjellmi një separat në gjuhën kroate që ne ka botu e dom Gjergji Gashi në vitin 1981, një 200 faqe në gjuhën kroate dhe të njëjtin separat e ka botu në gjuhën shqipe, por pak ma shumë faqe ku i ka rrash 300 faqe tekst separat i doktoraturës. Dom Gjergji Gashi ndërroi jetë me 23 shtator të vitit 2016 në Stubull, në moshën 68 vjeçare. Ai shërbej si mështar për plot 42 vite. U varros në Stubull ku është prekur me 28 shtator të vitit 2016. Don Gjergji dhe nën Tereza. Nën Tereza njohën në të gjithë botën për devotshmërinë e saj ndaj sëmurëve dhe të varfërve, ka pasur një ndikim të fuqishëm në jetën e shumë njerëzve, përfshir edhe fuqinë e rëndësishme fetare siç është edhe Don Gjergji Gashi. Për Don Gjergjin bashkëpunimi me nënën Tereze ishte një vetëm, si ishte një vetëm një burim, frymëzimi, por edhe një mënyrë për t'i shërbyer në mënyrë të efektive komunitetit, duke promovuar këtë mënyrë dashurie dhe mirësie në Krishtin përmes vepravesh. Shënën Tereza shënoi rrugën e ti duke shfrytëzuar Dom Gjergji në jetën që e pati të karakterizuar nga gëzimi fetar dhe duke një mësues i devotshëm për njerëzit që i bindin Krishte dhe besimin të krishter katolik. Dom Gjergji Gashi do të kujtohet gjithmonë se një përcjellse dhe një ndjekjes i shënënës Tereze pasi ai e shoqëroi, a duke ja prezentuar figurat veprën dhe punën meshtarake të kësaj krenarie shqiptare, gjithë popullin shqiptar, ai ishte i pari që nga kleriket katolik shqiptar që i ka takoi shënënën Tereze dhe bisedoi me të. Aje shoqëroi shetrorën shqiptare në shumë udhëzime të saj, e sidomos në vizitën e saj të parë në Shqipëri, e në Shqipërinë sa po shliruan nga diktatura komuniste në vitin 1989. Don Gjergji e mësoi nga shënën Tereza se një ndër karakteristikat kryesore për shpirtërisë është përkushtimi vazhdueshëm ndaj të tjerëve për të ndihmuar dhe për të shpërndarë mesazhin e dashurisë së Krishtit përmes veprash konkrete dhe sidomos të jetës së përditshme. Njohja, lidhja dhe marrëdhënia e ngushtë e miqësore që pati me shënën Tereze ishte një ditë privilegjie e jetës dhe të shërbimit e ti me shtarak, duke qenë se i shërbeju asaj si përcjellës dhe shoqërues gjatë vizitave dhe hapjes të kuvendeve të ndryshme të misionarëve të dashurisë në Shqipëri. Frymëzimi për jetën dhe për veprimtarinë e tij meshterake, por edhe lënd kulumtimin për të ishin veçanërisht martirë të Karadakut, Anamaravës, së Stublës, Binqës, Vërnakollës dhe Terzijave, por edhe shënën Tereza, misioni dhe dërgimi isë cëllës prej Zotit ishte që të dëshmonte dhe jetonte Zotin si shembul dashurie, si njeriu, si vlerë
bejl vrejblera apo motel, ishte pikrisht ky frymëzim i përshtatshëm dhe kaq jetësor që e bënte atë të çmuar dhe të dalluar në meshtari, me meshtarinë tjetër. Tema doktoraturës, martir shqiptar nga Karadaku në diocezën Shkop-Prizren 1846-1848 dhe dy fjalë të mia mbi të. Teza e doktor Gjergj Gjergjit Gashit përveç hyrjes së përgjithshme dhe bibliografies për bëke gjithashtu edhe nga dy pjesë kryesore si vion. Hyrja. Në hyrje autori jep një përmbledhje të shkurt mbi historinë e popullit shqiptar me referencë të veçanta periudhën e sundimit Osman 1389 deri në 1878. Ajo periudhë ishte një kohë e vështirë për besimtar shqiptar, sepse vuajtjen për shkak të përkatësisë së tyre fetare, për shkak të fakti që i përkisnin besimit e krishter, për ndjekjet kundër tyre u intenzifikuan veçanërisht në fund të shekullit 17 dhe në fillim të shekullit 18. Nën presin, tortura e keshtrajtime shumë shqiptar të krishter katolik u detyruan që t'je paranon në islamin vetëm në jashtëmi, në emër e në veshje, po në të mbetet katolik në zemër me pas e u identifikuar si laraman apo si kripto-katolik. Pjesa e dytë e doktoraturës, në pjesën e partë të tezës, Gjergjegji Gashi përshkruan rrugën e martirizimit të kripto-katolikve shqiptarë të cilët në shekullin në 19 u deklaruan publikisht besimin e tyre surgjësor në Karadak apo në malë të zi të Shkupit në letnicën e sotme me disa pamoli në vitin 1845 ishin vetëm një familje me së shumëti se 760 katolik, plus rreth 700 familje katolike dhe kripto-katolike. Pamolitari i tyre ishte franciskani kroat Anton Marojevic, cili ishte pamolitar nga vitin 1840-1846, nga Hvari i cili i filloi të iftonte katolikët laramanët në pamolien e letnicës për të rëfyer publikisht besimin e tyre në përputhje me ungjilin dhe me flijen e sultanit nga Stamboli në kuadër të reformave të Tanzimatit që kishin përfshirë prendorin Osmane Qysh prej vitit 1839. Në vitin 1845, rrëth 25 familje kripto-katolike nga Stubla, Binqa, Vërnakoli, Karadaku, dolen hap të zi dhe deklaruan besimin e tyre. Të zotët e shtëpis e këtyre familjeve shkuan në Gjilan për t'ju rëfyrë publike se ishin katolik para Kadijot dhe Bejot. Përfaqësuesit Osman u përgjigjen që t'i largonin duke i bërë premtime e ku nuk u shkonin premtimet përdorin kërcënimet, por gjithçka nuk dha rezultat. Pasi morën ullëzimin nga Konstantinopolja për të linternuar në Anadol dhe të gjithë fëmijët e shfaqura publikisht autoritetit Osmane, në Kosovë fillimisht i quan të zëtët e shtëpijës këtyre familje nga Gjilani për në Prishtinë, pastaj në Shkopë, ndërsa antarët e tjetë e familjeve të tyre i solën
Nëgjelan me justifikim se kishin sjell për të vizituar të afërmit e ty, e tyre. Ndërsa të arastisurit nga shkupi dhe filimi të vitit 1846 kultonin drejt Salanikut, antarët e tjetë familjeve të mërguara u larguan nga Gjilani drejt një vendit të panjohër. Të gjithë së bashku takon në Salanik, prej nga u transportuan me ani për në Mokaliç në Anadol. Ndërkohë mes të mërgarve, vdekja po bënte këndirënë. Nga 167 katolik të smur, i pari humbi jetë në Shkop 39, të tjeret humbën jetë gjatë rrugës për nga Shkupi deri në drejtim të Salanikut, 12 humbën jetë në Salanik dhe 28 të tjertë nga Salaniku rrugës për në Mokaliç në Anadol, mbërrinten të gjallë 86 persona. Famulitari atë Anton Marojevic, i cili ndërmjetësoj me shkrim për besimtarët e ti si të pashën në Shkup, ashtu edhe të sultanin e Konstantinopoj u Burgos. Dhe disa ditë pas largimit të besimtarëve të ti, u dëpërtua bashkë me ta për të në internim. Pas një qëndrimi gati 3 vjeçar në Mokaliç dhe Filadare, afër Bursës, ku lindën edhe 10 fëmijë të tjerë të arrastisurit, u kthyen në Kosovë. Nga fillimi i vitit 1846 dhe në fund të vitit 1848 në rrugën e Kalvarit nga Kosova deri në Anadol e kthim, humbën jetë 97 martirë që ishin pjesë e grupit të katolikëve shqiptar që pasakriponin për të qëndruar në besimin e tyre të krishterë dhe të mbretërisë së tij. Pjesa e dytë e doktoraturës. Në pjesën e dytë të veprës, autori paraqet 280 dokumente, të gjithë në gjuhë të ndryshme, që shërbenin si dëshmi për martirët shqiptarë, të gjithë raportet besimtarët e pamendur për shkruashin si martirët, martirus pro fide, martirët e fes, gjatë për gjatë jetjes të tezës së ti, Dr. Gjerë Gjergji Gashi hulumtoj në arkivat të Romës dhe të Vatikanit, të Parizit, të Vjenës, të Dubrovnikut, të Kosovës e të Konstantinopojës. Detyra e autorit ishte që të tregonte të vërtetën historike mes një murie të madhe të ndryshme, si dhe të evidentonte rëndësinë e teologjisë të dëshmisë historike të martirëve shqiptar për fenë, besimin dhe detyruan të cilët ia kreu më sukses, siç kuptohet edhe nga mbrojtja e tezës së tij. Edhe dy fjalë mbi librin. Libri doktoraturës i ka 800 faqe, deri te ne ka ardhën në mënyrën e botimit të shkurt, në gjuhën shqipe 300 faqe janë botu, në gjuhën kroate janë botu 200 faqe, ndërsa në gjuhën italiane janë botu 900 faqe. Libri Martir Shqiptar nga Karadaku në diocezën Shkup Prizren 46-48, Libri Martir Shqiptar nga Karadaku në diocezën Shkup Prizren 46-48, shkon nga Dom Gjergji Gashi paraqet një vlerë të madhe për kishën katolike dhe për popullin shqiptar për disa arsye të rëndësishme që do t'i përmbledhim si më poshtë vijon. Për kishën katolike shqip, sepse shërben si dëshmi e besimtarve dhe e sakrificës. Libri
dokumenton jetën dhe sakrificet e martirëve katolik, të cilët dhanë jetën për feja dhe gjatë një periudhe kohore të vështirë. Këto tregime janë një burim i fuqishëm, frymëzimi pasi tregojnë besnikrinë e palekundshme të besimtarëve shqiptar katolik në kohën e të cilën ata jetuan. Libri shërben si pasurim historisë kishtare. Kisha katolike ka një histori të pasë martirizimi dhe persekutimi. Ky libër shka një shton një kapitull të rëndësishëm në këtë histori të gjatë, duke ndihmuar për ruajtjen dhe për hedhjen e dritës mbi kujtimet e këtyre ngjarjeve të dëshmitarve. Shërben si përforcim i identitetit dhe kulturës fetare. Dokumentimi i martirëve ndihmon në forcimin e identitetit dhe të kulturës fetare të komunitetit katolik, duke u afruar besimtarve modele të forta besimi dhe trimërie. Për popullin shqiptar, sepse shërben për rrugën e historisë kombëtare, ky libër kontribon për rrugën e historisë kombëtare shqiptare duke hedhur dritë më një periudhë të rëndësishëm persekutimi dhe rezistence. Njohja këtyre ngjarjeve është e rëndësishme për ndërtimin e një identiteti kombëtar të bazuar në sakrificat dhe qëndresën shekullore. Shërben për përkujtesjen dhe trashëgiminë kulturore. Martirët e Binqës, të Stublës, Vërnakollës, Terzijas dhe Karadakut janë pjesë trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore të Kosovës. Libri i Gjergjit Gashit, martir shqiptar nga Karadaku në diocezën e Shkupit, ndihmon për ruajtjen e kësaj trashëgimie duke mundësuar që kjo ngjarje të mos harrohet dhe të vazhdon të frymëzon breza që do të vinë. Shërben edhe si frymëzim për bashkimin kombëtar. Historia martirëve që kanë luftuar, kanë vuajtur dhe kanë dhënë jetën për idealet e tyre, mund të shërbejnë edhe si borimi frymëzimi për unitetin dhe bashkëpunimin kombëtar. Këto tregime të mundimeve të martirëve tanë dëshmojnë të forcën dhe e shpirtit në përballimin e sfidave të mëdha me të cilët e ka përballuar jeta dhe vet historia. Don Gjergjergji nuk e ka shkru vetëm një libër, por kalon pas veti shumë libra të cilat do t'i përmendimi këto. Një është Akta Albania Vatikana Dorëshkrim, Kosova Altari Arbries në tri volime, 1910-1941, Atë Luiç Pali Martir volimi i parë, Imzot Lazar Mjeda, 1868-1938 dhe Arbria në kohën e ti, vëllimi i dytë. Kosova, Altari Arbries, 1910-1941, vëllimi i tretë. Vatikani dhe Arbria 1700-1922 janë dokumentet e Vatikanit dhe Arbries ku janë korespondenca e shkrimeve, dokumenteve që sot dëshmojnë për të vërtetën historike Kosovës. Për pos veprave të botuara si tërsi, a i ka shkruar edhe shumë studime shkrencore, analiza, artikuj mbi historinë e përgjakshme dhe të lavdishme të shqiptarve, duke theksuar se të krishterët
tan ishim të gatshëm edhe të vdisnin për Kishën dhe për Krishtin. Dhe në fond, vllazër dhe motra ndigjues të Radio Marijës të Kosovës, edhe dy fjalë mbi Don Gjergjergjin Gashin, cili na ndihmoi që të rikthehemi vetë vetës dhe të vërtetës sonë. Jeta dhe vepra ti sigurisht ju shërben më së tepërmi shqiptarve të ri për të kuptuar se ato nuk janë produkti rastësive, por i sakrificave të pafunda të një populli të munduar. Mbijetesa e shqiptarve nuk ka qenë kur dhurat prej askujt, ajo ka qenë edhe ka ardhur si rezultati luftrave të përgjakshme të brezave të shkuara, ajo ka ardhur si rezultati flijimit të jetave të pafunda e të panumrushme të shqiptarve shekullor për shekull. E pikrisht kjo është edhe mesazhi më i madh që marrim nga përkushtimi prej një jete dhe kontributi i vyrë i Don Gjergjergjit Gashit për çështjen e kombëtarëve. Ne po e përkujtojmë atë sot duke thënë se korifeja mendimeve shqiptare siç ishte ai, në fakt nuk vdesin kur. Ata rojnë në ndërgjegjen e kombit përgjithmonë. In memoriam Don Gjergjergji Gashi, faleminderit dhe mirënjohje për gjithë kontributin tuaj në vinç Don Frok Zefi. Ju përshëndes dhe ju falenderoj ndëgjues të Radio Maris që ndëgjuat dhe përcjellët këtë temë të historisë mbi jetën, veprën, kontributin, shkollimin, shënimet, doktoraturën e Don Gjergjergji Gashit, një meshtar i mrekullueshëm i Kishës Katolike. Shkroi për martirët e Shtubllës dhe Binçës dhe jetën e vet e mbaroi si martir të Shtubllës, Binçës, Karadakut, Letnicës. Zoti ja falë parizin, a neve në dhaft të kuptojmë mesajin e ti jetësor, historik dhe biblik, që të vazhdojmë jetën e këti meshtarit të mrekullueshëm të Kishës Katolike Shqiptare Kosovare. Në mëndatit e të birit e të shpirtit shajt, amen, kjo fledue Jezu Krishti.